Këto janë ushqimet që duhet të konsumoni kur merrni antibiotik. Antibiotikët janë ilaçe të forta që përpos luftimit të baktereve, shkaktojnë dhe shumë efekte anësore në organizëm e kryesisht në stomak. Përdorimi i antibiotikëve shkakton të përzjera, diare, fryrje, probleme me tretjen, dhimbje të stomakut dhe humbje të oreksit. Efektet anësore mund të zbuten me ushqimet e duhura të cilat nga ana tjetër mund të përshpejtojnë shërimin. Ja se cilat janë ushqimet që duhet të konsumoni dhe të shmangni kur merrni antibiotik. Probiotikët. Përdorimi i antibiotikëve mund të prishë ekuilibrat e baktereve të nevojshme në stomak. Probiotikët janë të domosdoshëm sepse zbusin shumë prej efekteve anësore të antibiotikëve. Nëse merrni probiotik, rekomandohet që ato të merren në një diferencë kohore prej 2 orësh nga antibiotiku. Probiotikët duhen marrë edhe pas mbarimit të kurës me antibiotik për të kthyer ekuilibrat e baktereve në stomak. Ushqimet të pasura me probiotik janë kosi, kefiri, ushqimet e fermentuara si turshit, djathi napës e të tjerë. Probiotikët. Probiotikët konsiderohen si ushqimi për bakteret e mira në stomak. Ushqimet më të pasura me probiotik janë qepa, hudhra, banania, çikoria, kosi e të tjerë. Me probiotikët mund të tregoni kujdes dhe të mos merrni sasi të mëdha sepse për shkak të fibrës mund të përjetoni gazra dhe fryrje. Vitamina K. Antibiotikët shkatrojnë shumë baktere në organizëm përfshirë ato që prodhojnë vitaminën K, për të cilën trupi ka nevojë të sigurojë piksjen e gjakut. Kurat e antibiotikëve duhet i shoqëroni me shumë barishte si spinaqi, barishtet e egra, majdanozi, lakrat e vogla e të tjerë. Fibrat. Ekspertët paralajmërojnë se kur marrin një kur me antibiotik, njerëzit duhet të shmangin ushqimet me sasi të mëdha fibre, sepse kjo e fundit ndikon në përthithjen e barnave. Por me të mbaruar kurën, fibra është e domosdoshme dhe ajo gjendet tek bananet, frutat e pyllit, bishtajoret, brokoli, arorët dhe drithrat e plota. Por çfarë duhen shmangur gjatë një kure me antibiotik? Një nga këshillat më të forta që jep një mjek krahas recetës me antibiotik është shmangja e alkoolit. Pirja e alkoolit mund të përkeqësojë simptomat, por dhe të nxisë rrahjet e shpejta të zemrës, maramendje dhe dhimbje koke. Alkool mund të pini në sasinë e lejuar 48-72 orë pas mbarimit të kurës me antibiotikë.